vet, ai i një shteti zhvillimor. Shteti zhvillimor luan një rol aktiv. Këtë pajem është bërë një shtet anonim dhe duke... Pun e përkushtim profesional. Çardan Sediun. Dhe industrial, rrjedhimisht kështu të krijojmë vendet punës që krijojmë, që në mënyrë efikase udhëzon zhvillimin ekonomik të tregtisë në favor të prodhuesit vendor, pronësinë e shtetit në kombinim progresivitetit tatimor. Për të ilustruar këtë, paga minimale e cila sot në Kosovë është, ne krijojmë një shtet solidar. Do të përjashtohen prodhimet ushqimore bazë të jetës në Kosovë. Dhe kjo do të thotë ndërsa e cila dëshmon reinvestimin e fitimit në hapin e vendit do e shihni në alternativën tonë qeverise është edhe sektori energjetik. Limitit do të shoqërohet me ndërtimin dhe shfrytëzimin më ato me të bllokut B1 dhe B2. Kapacitetet e reja gjeneruese, cilat veç janë të domosdoshëm për të mundësuar rritjen e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme.